zotri. Të dy këto burra ke thonë, ai këtu ta gola ma ka thonë sy tjetri. Ani këtu tha. Po çfarë po bën, po çfarë po monolog, po bën monolog. A të mora pra dhe A do dialog? Edhe i ke vënë. A ju në si pyk tash këtu? Po, jo si pyk, jo, ka jo mama, Po ne unë të fol me atë, u futet ti. Jo, fola për këtë këtu, jo për atë. Për kë fole? Për punën e Ore për këtë fole. Po. Në rregull. A ka mos të më japësh një përgjigje? Po. Për çfarë ti kërkoj falje? Për atë që të ka folë që isha vetë prezent. Çfarë? Për atë që Për çfarë prap thue? Burr grash pra. Po jo, kërkoj ti falje, po, po, i kare. I kare, i kare plak. Burri më shumë se një grua e ka të. Dhe për atë do të kërkoj falje. Për atë do të kërkosh falje. Jam një përgjigje për burr grash. Kush e ka thënë? O burr grash i brenda ti ta them prapë, se shumë bën këtu me gratë. I futi si shumë gjithë çunat. Si burri shumë burri. O ta, o ta lere si muhabet. Ja po ta them unë, si po, si po si. Burri shumë burri the. Burri më shumë se një grua e jashtë këta, dhe do të kërkosh falje. Për çfarë? Kaj, burri më shumë se një grua e jashtë. Për çfarë ti? Burr më shumë se një grua e jashtë. Me shumë gra. Ha? Po me çfarë, më burri çfarë? Burri më shumë se një grua e jashtë. Ore ti, ti. Këtë ke thënë Ore ti. Ja, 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 ti, ti që ke dëgjuar se ti the, ti the kam dëgjuar, çfarë ke dëgjuar? Çfarë? Po çfarë? Atë që çfarë? Çfarë? Po çfarë pra çfarë? Burri më shumë se një grua e jashtë. S'du me thënë. Burri më shumë se një grua e jashtë. Pra fjali tekstualisht. Tekstualisht, për çfarë fjali e ke? Burri i më shumë grave jashtë. Po ti po do të fare. Po çfarë po? Burri më shumë se grua e jashtë. Po më shumë se grua e jashtë. Po i ka sa të zërin unë me ty. Ti e kot. Ti e